Ministria e Shëndecisë së Maqedonisë së Veriut informon se sot është detektuar rasti i parë me Omikron i virusit SARS-CoV-2. Detektimi është bërë në spitalin privat Zhan Mitrev në Shkup dhe bëhet fjal për një burrë që ka udhëtuar nga Britania e Madhe. Bëhet fjal për riinfektim sepse pacienti gjatë muajit janar të, të këtij viti ka kaluar sëmundjen dhe atëherë ka qenë asimptomatik. Pas sëmundjes ai ka marrë dy doza të vaksinës Pfizer. Për herë të dytë pozitiv ka dalë në testin e COVID-19 para dy ditëve, që është vërtetuar se bëhet fjalë për Omikron. Pacienti është në gjendje të lehtë dhe mjekohet në kushtë kushte shtëpjake. Ministria e Shëndetësisë së Maqedonisë së Veriut informon se në 24 orët e fundit janë bërë 3511 testime për koronavirus, dërsa 333 raste kanë rezultuar pozitiv. Nga Ministria e Shëndecis informojnë se në 24 orët e fundit kanë ndërruar jet 6 pacient të cilët ka shumë pozitiv me COVID-19 në nërsa nga sistemi termini im janë parashitur edhe 5 pacient të vdekur. Instituti Shëndetit Publik ka njoftuar se në statistikën e sotme të vdekur nga COVID-19 është registruar edhe një fëmi një vjeqar i cili ka vdekur më 29.11.2021 si të shnjoftojnë nga Ministria e Shëndecis, si pas të dënave nga klinika për së mundje të fëmive, bëhet fjal për fëmi që shëndronë të në shtëpinë e fëmive pa prinder në manastir. Gjithashtu thuet se për një kote shkurtër ka që një shtruar në klinikën e sëmundjeve të fëmive për shkak të komplikimeve.